Gjithmonë kam falur pesë vakte namaz, po tash s'po muj t'i fali. Sa herë që falna nina shumë mirë, po tash s'e di pse s'po muj. Po bëj dua e lutje, se kam shumë dëshirë për t'u fal. Vallahi hall të madh paske për Zotin. Ti paske i hall shumë të madh. Kuptove ti? Jam falë, thot, pesë vakte. Tani s'un po falem. Amo kur falem njëherë ndjehem shumë mirë. Amo jem tu bo dua që të falem prap. Kjo është, ky quhet ping-pongu i shejtanit. Me sa duket janë dy shejtan, kanë fut ty në mes. Tik, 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 lozin ping-pong me ty. Ç'janë këto muhabete, muhabete që s'ka asnjë lloj peshorje, asnjë lloj laboratori që t'i merr përsipër. Fal namaz aty edhe pikë. S'po muj me u fal. Çfarë do të thotë s'po muj me u fal? Çfarë do të thotë kjo fjala? Çfarë do të thotë? Merr abdes aty falu. Të lidhin ty, të lidhin me zinxhir që s'falesh dot. Ka i gjen vëlla këto lloj gjonash më burr, për Zotin.